Kryesuesi i listës së Partisë Demokratike në qarkun e Shkodrës Romeo Gurakuqi zgjodhi lagjen Tom Kola të Shkodrës për të vijuar takimet me qytetarët dhe biznesin e vogël. Pasi u njoh me problematikat e grup seksionit numër 3, Gurakuqi ofroi alternativat e PD-s për një qeverisje të bazuar në rritjen ekonomike. Alternativat konsistojnë kryesisht në hapjen e porëve të ekonomisë sonë, rritjen e frymëmarrjes, uljen e taksave në nivelin 9%, dhe një sistem taksimit i cili tjetë i kontrolushëm dhe jo i çrregullt dhe i pa organizuar. Kjo do tjetë, le themi, sfida kryesore. Përndryshe, përsa i përket Shkodrës, kjo është lidhur me gjithë nivelin investimeve në këtë rajon. Dhe Partia Demokratike do ketë një program investimesh të shtrim në mënyrë lineare në territor nga veriu në jug e anasjeltës. E parës gjithash, përsa i përket Shkodrës, nivelin investimeve do tjetë i respektushëm në përqimin që i takon. Një program i shumë i gjërë, që do konsistoj në një sëri projektesh, makro, të infrastrukturës, të lidhur para së gjithash me infrastrukturën e qytetit nga periferia drejt qendrës, pra me procesin e urbanizimit, rritjes e investimeve të ndërlidhës në pjesën e nyën ujore të Shkodrës, që bashkon Lumindrin, Bunën, Liçenin dhe Lumin e Kirit, dhe kjo është një gjërave kryesore, janë shumë të thjeshta për të bërë. Kandidati Gurakuqi u bëri thirrje qytetarëve shkodranë që të shprehin lirisht vullnetin e tyre më 25 qershor. Thirrja që unë i baj qytetarëve Shkodrës është që të jenë të lirë për të votu, dhe kjo është më e rëndësishme. Ne jemi një bashkësi qytetare dhe krahinore e vetëdijshme që na kanë të lirë prej fillesës me votu më të mirë, në liri edhe nuk kena shqit votën. Dhe kjo është thirrja më kryesore, pra krijimi i shtatit të pluralizmit politik bazu në gjykimin e gjithë së cilit. Prej disa ditësh, kandidatet e Partisë Demokratike në Shkodër kanë nisur takimet me qytetarët dhe pronarët e bizneseve për t'ju ofruar si alternativë programin e së djathtës. Premtimet e Partisë Demokratike në këtë fushat elektorale përfshin mbështetje për të gjitha shtresat me qëllim kryesor rritjen ekonomike të vendit.